Po du me jau bo një pyetje, që ata mas meje që atje këtë një të shku për Prishtinë. Është një interesant një sen. Neve shqiptarëve na bën pyetje kënë që kenë këto. Babën, nonën, tezën, numrin e këpucave, kushërit, farefis. Shkon te policia, edhe ata t'i bën një 200 pyetje. I kalon policin, stewardess ka pak ma hi të avionit, t'i lypët një 30 herë dokumentat. Derisa të ulesh në aeroplan, i bjen praktikisht që i kalu 7 kutina edhe këtë historinë prej para ilirëve atje e di këtë ditën e sodit ta din para se më ulë në avion. Tani, mos të folim masane na që ndodhë. A na ndodhë veç neve, a është krejtë unë si kum përcjell nacionet tjera që është udhëtojnë. Po, shumë më ndoke që neve të Ballkanit na bojnë pak ma special këto farë kontrolla. Tash ja pas që me di që kaloni ju kur udhëtoni prej Gjermanie, se Gjermania është thonë që me Mengeni, Münsteri edhe Meneni janë ndër aeroportet ma raciste, ma ekstravagante, me 1 miliard pyetje. Pak që pas me ditë përjetimin e ju që që keni pas gjatë kohës kur keni udhëtu.